Thank you.
не просто доставити до тебе на пакет. Por para 70 milioni që dhe njëherë të fëjnë s'kejnë kretarin e komunës Zotrin Gjafer Gashi, drejtorishën e kulturës zonjën Tihire Kilmendi dhe drejtorin ansamblit Zotrin Seda Kilmendi që dhe miru të akofshim në programet tona të radhës. Adel Fan! Adel Fan! А дай по шиконе. А дай по шиконе.